Qyteti i Durrësit mund të konsiderohet si qyteti më jo dashamirës ndaj përdorimit të biçikletave. Kjo jo për faktin se qytetarët e tij nuk e duan përdorimin e biçikletës, por për faktin se mungojnë korsit për të lëvizur lirshëm me to. E vetmja rrugë që ka një korsi të dedikuar për biçikletat është ajo drejt lagjes 13, ose siç njihet ndryshe rruga e plazhit. Në rrugët e tjera të qytetit që të lëvizesh me biçikletë është një sfidë e vërtetë. Qytetarët që lëvizin me këto mjete hasin jo pak probleme. Të pyetur nga kamera e televizionit Adrianet, qytetarët e apasionuar pas lëvizjes me biçikletë shprehen se ka ardhur koha që bashkia e qytetit të mendojë edhe për këtë çështje, pasi korsitë e lëvizjes me biçikleta janë shumë të nevojshme. Çka s'kemi që bëjmë? Duhet të kishim bërë. Po s'bëhet gjë në këtë vend, më ka marrë rrugë punë. Është shumë e nevojshme ta kesh, po kush ta bëj? Kush do ta bëj? Shqipëria ka marru për këtë punë. Për çdo gjë ka marru. E duhet këtë edhe rrugë për bicikletë. Kaq. Kulturës. Biletash. Po mirë është. Domosdoshme bileka kova tash. Deri edhe kështu shqetësojmë qytetarët. Do t'i bëjnë edhe këtu besoj, si në Tiranë. E kam bon plaç, po është për faqe të zezë. Edhe Durrësi ka nevojë për një korsi biçikletash. Është gjithë kjo popullsi breakdate këtu pasaj. Për pensionistat, për të rritë, për duhet. Mje sigurisht, mas ditë e jo më kam. Se bojmë edhe si servitje edhe si këshu. Shku që duhet pa tjetër. Ta shi mrena qytetit sigur e kam ashtu që sigur zbohet. Po të pak të njashtë. Êshtë ajo rruga portit, shumë e mirë është ajo. Po prap ka këshu, ka nga rkes. Duhet ketë. E dhëtë o vënu shumë, o është vënu gjaci. Pa ne shteti dhëtë i bëj të punë. Shumë e vështirë, si të mos të ashti, me këtë trafik që është, o shumë keqë. Dhëtë këtë kërsi, si Tirana, se dhëtë si, o shumë bajma si Tirana. Shteti nuk ka vëtë dorë në Durrës. Fatkesisht nuk ka, e që të bëjmë neve, ne si jemi fajtarë, shteti dhëtë i barë të masë. Kështu që... Ju edhni gjithmonë me biçikletë? Po edhe me biçikletë, si vazhdimisht. Makinën s'ka marritur ta mësoj, e ta kem. Por biçikletën po ndaj punë këtu se kemi shpinë larg domethënë nga qyteti, marrim në furnizim në gjë. Praktike nuk shkaktojnë probleme me ndotjen në mjedis, biçikletat sot janë mjete të përdorimit masiv, por në qytetin e Durrësit është e vështirë qarkullimi me to.